E nxitur kryesisht nga rritja e konsumit, sektori të turizmit dhe atij të ndërtimit, rritja ekonomike e Shqipërisë gjatë vitit 2024 pritet të jetë e qëndrueshme në 3.3%. Sipas raportit të fundit të Bankës Botërore për Ballkanin Perëndimor, kjo rritje parashikohet të përshpejtohet me 3.4% në vitin 2025. Si pasojë e rritjes së punësimit dhe të ardhurave nga puna, veçanërisht në sektorin privat, niveli i varfërisë ka shënuar rënje. Për sa i përket inflacionit, Banka Botërore vlerëson me ulje graduale, ndërsa të ardhurat në buxhet deri në muajin korrik kanë shënuar një rritje prej 8%-sh. Por raporti thekson gjithashtu se parashikimi ekonomik i Shqipërisë do të ndikohet nga rimëkëmbja e ekonomisë globale dhe ritmi të zbatimit të reformave strukturore. Banka Botërore rekomandon veprime të shpejta për realizimin e reformave që synojnë rritjen e produktivitetit, përmirësimin e klimës së biznesit dhe thellimin e integrimit të Shqipërisë në tregjet ndërkombëtare. Për sa i përket vendeve të Ballkanit Perëndimor, raporti parashikon që norma e rritjes ekonomike do të arrijë në 3.7% në vitin 2025.